buku sumi mustisti ta kryoni ashtu një ndërsi, se është një dhe njerëz a këni shti buku, për mua dhe më thonë është ma i miri, edhe në shfar dhe të qovë disponimi këtu njëhesh mirë. Është vetë është vendi që të mungsh me mirësi, me pozitivitet, për dhe nuk ke qare ndryshë pa, nuk mund është ndryshë me kemi, A duke ka mirë dhe... kohë që jeni në mushtesht apo këtu ditë e fundit keni shku? Po, ka kohë që jemi këtu, me thënë drejtën me qenë se rasti i kësaj periudhe pak të vështirë për gjithë ne, rasti i pandemisë, me thënë nga pamundësia me lëviz në Prishtinë, atëherë erdhëm këtu, është një jetë mjaftë e qetë, e mirë, me natyrë, jemi buzë malit sharë, kështu, edhe kemi shpijen afër malit, të dalim edhe ecim, e shfrytëzojmë, dhe me thënë, Maksimalisht. në të mirë disponimit tonë, po.